Investimi që po kryet në kanalin e Qasit është inspektuar nga kryetarja Bashkisë së Shkodrës Zvoltan Ademi. Sipas kryebashkiakes Ademi, ky investim është i rëndësishëm për të shmangur që toka të jenë në ujë, ndërkohë që një investim e tillë është një prioritet. Është një fond që ne kemi aloku nga Bashkia e Shkodër për të marrë mjete me qira dhe punëtori, por edhe kemi vendosur edhe instrumentat e tjerë NIMS, janë rreth 24 milion lek që ne po shpenzojmë për kanalet kulluse. Dhe nga ana tjetër, do të vazhdojmë edhe me dy kanalet e tjera për ta përfunduar atë detyrimin ton si bashki për kanalet dytësore në fushën e Qasit edhe Luarzit, se jemi në dy komunitete. Ka nevojë, është një kërkesë e banorëve që të punohet për kanalin kryesor, është normale, është logjike. Ne do të bëjmë detyrën, por nga ana tjetër do të ngrejmë zërin pranë bordit kullimit që kanali kryesor për të pastruar si një detyrim i bordit të mund të realizohet me një herë, sepse ndryshe kjo puna që bëjmë ne nuk ka frytin e duhur, jo se nuk ka impakt, por nuk ka frytin, impaktin tamam ashtu të vërtet si kur duhet. Dhe ndërkohë, do të bordit kullime gjithashtu në Lesh, do t'i bajmë dije që të shofim pak funksionimin e hidrovorit në Qas, për shkak të niveleve që duhet merre në konsiderat për kullimin e tokave, pasi banorët ankohen që edhe kur ka shira, jo të konsiderushme, hidrovorit duke pas një nivel tjetër në momentin që hynë në pun, nuk lejon që të kullojnë këto toka. Pra ndaj, ne do të vazhdojmë, është shumë rëndësishme që i bëhet fjalë për toka bujqësore, mund të jenë në punë edhe në funksion të gjithë fermerëve që i mjallë, dhe pse jo t'i majmë të tillë, mos i majmë të tilla. Gjatë vitit 2016 ne kemi punuar shumë për kanalet kulluse. Unë du me sjellë në vëmendje të gjithëve që ne kemi pastruar rreth 20.000 metër linear kanali kulluse në të gjithë territorin e Nën Shkodrës edhe në territoret e tjera që bëjnë të mundur që t'i vihet në ndihmë fermerëve. Kur kemi bërë anketimin e të gjithë atyre që janë nëpër njësitë administrative, çfarë do donit ju si prioritet, dhe del edhe nga diskutimi i banorëve, është pastrimi i kanaleve kulluse dhe sigurisht edhe atyre vaditse. Bëhet fjalë për investime që nuk janë realizuar prej vitesh, prandaj ne po e bëjmë të mundur duke punuar bashkërisht, edhe duhet të falenderoj të gjithë se prezenca që e fakti që janë këtu tregon jo vetëm vëmendjen, por edhe nga ana tjetër bashkëpunimin që jepet nga gjithë banorët që përfitojnë nga këto investime. Ky investim kap shifrën e 24 milion lekëve të akorduara nga Bashkia e Shkodrës, ku janë marrë makineri me qera për të ndryrë në këtë zonë për hapjen e këtyre kanaleve jetësore për mbar komunitetin.